Si vajt të ndërhyrjet? Mirë, shumë mirë. Vajt të mirë? Ta që jemi të shumë mirë. Ata do dalë në sot gjithë, dhe do të kamerë të pakëm shumë. Të 5 pacientët, të? Të 5 pacientët. Implanti koklear u realizua. Ka shumë përpjekje. Më në fund. Besoj që tani do futet në rutinën e punës tuaj. Okay, me këtë numër nuk ka se është numër shumë i vogël, është numër tamam me këtë shpërsi që kemi ne. Do 30 në vit, ndërkohë që ne kemi 20. Si kaluat? Mjekët më thanë që ndërhyrja ka rezultuar e suksesshme. Jam shumë e kënaqur. Nuk e di drejt. Mrekulli kur të vire të aparaturat, djali im do të qojë të mi. Sepse provën telemetrike e bëm pas një muaj. E ka bërë njërë intervendi dhe pasaj bëm provën për dëgjimin. Dhe ajo pasaj do jetë vërtet një ngjarje. Ju është hapi më rëndësishëm? Absolutisht. Po, po. E kemi fritur shumë me padurim të ditë. Si ka emri? Lorenz. Lorenzi është mirë dhe Lorenzi? Po, shumë mirë. Ja, jo drisin syt. Mami, si duket? Do t'i falenderoj mirë këtë mbështetje gjithashtu, se kemi pritur shumë. Por ne ishte rëndësishme para të siguroheshin gjithë aparaturat, edhe aparaturat janë siguruar dhe gjithashtu edhe të bëhej mundur që të kishte ekspertizën e duhur për të kryer si ndërhyrje. Dhe jam shumë e kënaqur që 5 ndërhyrjet e para janë realizuar me sukses. Falenderoj Zotit të mirë, që duhur me sukses. Falenderoj vlerësitën e gjithëve. Në diçka shumë pa mujtën e për ne. Mjeth, që është shumë e kushtueshme. Për ne është si një ëndër. Ja arritëm edhe kësaj ditës. Po. Jemi shumë të kënaqur dhe ne, por ne sot është një ditë e gëzuar. Faleminderit shumë. Falenderoj gjithë stafin këtu, doktorët, shtetin. Shumë faleminderit. Nuk po besohet akoma që më vonë Arja do i falenderoj vetë për të stoi atë atë presë. Bravo Arja, bravo. Hapshi. Jam i njohur si gjithë tjerë. Kjo është një rrugë e gjatë, po të faktën kemi bërë hapin më të madh që personalisht kam një lidhje jashtëzakonisht shpirtërore me këtë problem prej shumë vitesh dhe kështu që ju falenderoj personalisht për këtë. Sepse kam punuar prej 23 vitesh me fëmijë që nuk dëgjojnë dhe më në fund e kemi realizuar. Kjo është fal përpjekjeve tuaja. Në fakt ne kemi vite që presim këtë projekt kaq të madh dhe është vërtet një arritje për shërbimin sepse është një gjë që futet për herë të parë dhe ajo që është më rëndësishme është që neve nuk ishim asnjë mjet ndihmës që t'u vinë në ndihmë në fëmijëve me shurdësi të thellë, pavarësisht aparateve të ndihmës që përdornin, ata nuk arrinin dot që të rehabilitoheshin. Dhe futja e implantit koklear, që po ta shikosh në radhë parë duket si kosto shumë e madhe në fakt, por në terma fat gjatë, kosto është shumë e vogël sepse këta fëmijë do integrohen tërësisht në jetë. Pikë parë dua që t'ju falenderoj. Është një ditë e gëzuar për të gjithë ne, 5 fëmijë të cilët janë nënshtruar ndërhyrjeve për atë implantit koklear, kanë realizuar falë patjetër ekspertizës tuaj si mjek të shërbimit të ORL-s në QSUT, mjekëve të huaj që kanë asistuar, por edhe mbështetjes direkte të qeverisë shqiptare për paketën falas të implantit koklear, këtë ndërhyrje. Nëpërmjet paketës falas të implantit koklear, do të arrijmë që rreth 20 fëmijë në vit pra të kenë mundësi që të kryen këtë ndërhyrje falas pra të mbuluar, të rimbursuar nga shteti shqiptar. Çfarë sjell kjo? E para fëmijë të shëndetshëm, e dyta të rritur të shëndetshëm, të cilët integrohen, për sado e kushtueshme të jetë kjo procedurë, pra implanti koklear, për ne nuk është një kosto, por është një përfitim në fakt, sepse është një investim tek qytetarët tanë, është investim tek fëmijët dhe është investim për të ardhmen. Dhe kjo është një nga ditët më të gëzuara edhe për mua personalisht, për gjatë gjithë kësaj periudhe të vështirë, ku kemi patur plot ditë të vështira me probleme dhe jo gjithmonë me lajme të mira, në gjithë këto ditë ky mund të them që është lajmi shumë i gëzuar dhe një lajm i mirë për të gjithë shërbimin, po mbi të gjithë për 5 fëmijët edhe familjet e tyre, të cilët shumë shpejt do të gëzojnë atë që në fakt nuk e kishin, që është dëgjimi.